Të gjitha subjektet që importojnë dhe tregtojnë maldrat e aksizës do të jenë objekti kontroleve nga doganat dhe Crown Agent gjatë këtyre javëve. Sipas të dhënave nga doganat janë 350 subjekte që i shmangen pagesës aksizës, ndaj si fillim doganat nisin fushatën, dërgjësimi dhe zbatueshmëria për të njohur bizneset me legjislacionin dhe masat që do të merren nëse abuzojnë me aksizën. Në një konferencë të përbashkët me drejtoreshën e doganave, Elisa Spiropali dhe zëvendës ministrin e financave, Ervin Mete, drejtuesi për asistencën në dogana David Smith, tha se në procedim të specialistëve britanik është një kompani që i shmange detyrimeve prej vitesh, por pa përmendur emrin e kësaj kompanie. Gjatë periudhës mars-maj janë zbuluar nga Crown Agents dhe inspektorët e doganave 350 subjekte që i shmangen pagesës aksizës, gjatë një fushate që ndërmorën për të evidentuar fusha ku nuk ka zbatueshmëri të ligjit. Dua të theksoj se Crown Agents asiston doganën shqiptare dhe bëhet pjesë e çdo aksioni që kërkohet. Ne do merremi edhe me subjektet ku shkelja e ligjit ka vite që ka filluar. Mund të them se ka vite që një kompani i shmange detyrimeve dhe po punojmë bashkë me drejtorinë e doganave për këtë çështje. Crown Agents do të vizitojnë një numër të madh të subjekteve të aksizës. Grupe do t'i pajisin subjektet me një dokument informues për pajtueshmërinë ligjore. Në javët në vazhdim, kontrollet do intensifikohen. Drejtoresha e përgjithshme e doganave Elisa Spiropali tha se kontrollet do të realizohen nga grupet operative në pika doganore kufitare dhe në ambientet ku mallrat e aksizës tregtohen me pakicë. Kjo fushat do të përfshijë një sër aksionesh të cilat do të synojnë. E para, për forcimin e zbatimit të ligjit nga ana e subjekteve të regjistruara të aksizës. Identifikimin e prodhuesve dhe furnizuesve të cilët tregtojnë mallra aksize në mënyrë informale. Zbulimin dhe parandalimin e importeve të jashtëligjshme të mallrave të aksizës. Identifikimin dhe eliminimin e linjave të furnizimit të jashtëligjshëm. Këto objektiva do të realizohen përmes grupeve operative, të cilat do të shtrinjë veprimtarinë e tyre në pikat doganore kufitare, në magazinat fiskale të furnitorëve, si dhe në ambientet ku mallrat e aksizës tregtohen me pakicë. Sipas Spiropalit, rritja e taksës së aksizës është një risk për rritjen e evazionit fiskal, ndërsa shtoi se në 8 muajt e fundit të ardhurat nga aksiza janë rritur me 15%.